Transporti grudhor po kalon ditët më të vështira të tij. Aktualisht, grudha shqiptare mban statusin e një shoqërie biznesi, saktëson këshilltari administratorit Leonard Diani, i cili pranon gjendjen problematike me të cilën përballet ky sektor. Aktualisht, grudha shqiptare në statusin e një shoqate shoqërie holding, që është një njësi biznesi e përbërë nga katër njësi biznesi, po kalon një situatë vështirë financiare. Arsyet kryesore janë rënja e volumit punës së transportit në madh dhe të tutarëve. Aktualisht, si histori, mas vitit 92, si pasojë ndryshimeve politike dhe futjes ekonomisë tregut në Shqipëri, e grudha i humbi klientët e vet tradicional, që ishin transporti mineralit, transporti dhe materiale ndërtimit, dhe shumë transporte që ishin të dërushme para vite 90 me ligjet të që i vjetë më pashme. Kësisoj, duke ullë volumi punës, ullë shumë investimi që u dha për hekurullën dhe pësoj një degradim të rëndë. Arsyeja kryesore është mungesa investime për rreth 2 dekada, si aron zoti Jani. Investimet në hekurullë për një periudhë rreth 20 vjeçare kanë qenë në të gjithë masën 100% të investimet të sektorit të transportit shqiptar, kanë qenë në masën 0,28%. Kjo është një masë jashtëzakonisht dramatike për rregullën shqiptare. Kjo ka sjellur që të bie shumë kërkesa për transport të madh në Kurull, infrastruktura e Kurull ka pësuar ulje të treguzve teknik të saj, po kështu dhe mjetet të tërheqëse dhe lëvizse. Dy janë projektet më të rëndësishme në zbatim, që priten të ndryshojnë situatën aktuale. Janë dy projekte shumë të rëndësishme që përshkojnë në hekurullën shqiptare, është projekti i rrugës 2, i cili fillon nga Beogradi, Podgorica dhe përfundon në Durrës-Tiranë, dhe projekti koridori 8. E gjithë gjurma hekurudhore e rritit e hekurudhore shqiptar përfshihet në këto projekte rajonale, intermodale dhe paneuropiane. Rekonstruksioni i linjës Durrës-Tiranë, që do të zgjasë rreth 30 muaj, është hapi i rëndësishëm, ndërkohë që muaj shtator do të rinojë nisjen e garës. Konkretisht, faza e këtyre, ose gjendja e këtyre projekte, ju e dini shumë njërë, është pjesa Durrës-Tiranë që tashmë është zgjidhur nga pikpamja hartimit të projektit dhe financimit. Pjesa që është rreth 72 milion euro për ndërtimin ose rekonstruksionin e nëmyjes e kurudore Durrës-Tiranë, jo brëndon Tiranë, po ne i themi të Casa Italia ose të stacioni i publik, terminalit publik pasagjere, për 34.2 km është zgjidhur dhe të gjitha gjasat janë përfundimisht që në shtator të shpallet gara për ofertën teknike ekonomike. Ky projekt zgjat 30 muaj për të implementuar dhe është hapi parë dhe do ndryshe e parë e fillimit të përfshirjes në projektet rajonale pan-europiane të Ballkanit Perëndimor të Hekurullës Shqiptare. Njëherësh, dhjetorin e vitit të kaluar ka filluar hartimi projekt zbatimit për hekurudhën e Veriut. Në dhjetor të vitit të kaluar, po me fondet të Bankës Europiane të Investimeve, për një vlerë për 4.5 milion euro, është dhën, ka filluar hartimi projekt dizenjit, projekt zbatimit për hekurudhën e Veriut, që është pjesë e rrugës 2, si që përmendova para, nga Vora deri në kufi me Malin e Zi, 120.2 km. Puna ka filluar, në 20 shtator do paraqitet raporti para prak i projektit dhe do vazhdojmë në te projektit. Projekti parashikon një rekonstruksion të infrastrukturës e kurudhore komplet, një linje kurudhore me përmasa të reja, me element të ri, travesa betoni, shina e kurudhore, balasër i qakulli, për një shpesi 120 km në orë, implementimin në një sistemi sinjalizim dhe lidhës, komandimit dhe kontrolit trenëve, që sot nuk është, si dhe një telekomunikim i standardeve të gjithmonë të Bashkimit Evropian. Një tjetër projekt i cili daton në vitin 2017, ka në qendër të vëmendjes linjën Durrës-Pogradec. Kemi një projekt tjetër, që ka filluar që në 2017, që studimi i fizibilitetit të linjës koridori 8 nga Durrësit deri në linjë të Pogradecit.
është rreth 136 km linje grudhore, që është mundësia për të lidhur me pjesën Maqedonase, që edhe ato kanë përndërtuar 62.4 km, e kanë hartuar projektin e zbatimit nga një shoqëri spanjolle Tipsa, kushton 480 milion euro, dhe ato presin momentin që të fillojnë nga zbatimit që të marrin fonde. Paralelisht, me këtë projekt po ecë edhe pjesa shqiptare. Aktualisht sot jemi që kemi një projekt të zbatimit para prak nga Durrësi në Elbasan, dhe në shtator si shtash do filloj hartimi projektit të zbatimit për pjesën nga Durrësi në rrogozhin 35 km. Përse e përket gjendjes së trenave, zoti Jani shpjegon se ndonëse nuk përfshihen në këto projekte, nga pala shqiptare po bëhen përpjekje për të gjetur një rrugëzgjidhje. Ne kemi kërku dhe konkretisht për pjesën Durrës-Tiranë janë bërë tratativa nëpërmjet Ministrisë Transportit dhe Bashkisë Tiranës për të marrë dhe mjete lëvizëse që t'jenë bashkohor me sistemin e ri të lëvizjes trenave që ne do të vëmë në punë. Kemi bërë një lidhje që akoma nuk ka marrë rrugë me një shoqëri çeke, shoqërinë e kurudhore inxhinierike çeke, meqense mjetet tona lëvizëse janë mjete të prodhimit çek, dhe kemi bërë një projekt për si thosh rinovimin e lokomotivave që janë në Shqipëri me standard tjetër dhe me teknologji tjetër të rejse se ajo ekzistuese është drejtshuarjes, por akoma nuk kemi konkluduar. Projektet artuara në letër, por që do t'japin rezultatet e tyre pas zbatimit. Për zotin Jani, rrimëkon mbi linjës Durrës-Tiranë është dallëndyshja e parë që do t'lajmëroj rikthimin e shkëlqimit të dikurshëm tek rrudhës shqiptare. Dallëndyshja kësaj pune është Durrës-Tiranë. Pasaj do fillojmë me Vorë-Shkodër. Pas rekonstruksionit, kozgjatja e udhëtimit Durrës-Tiranë do të jetë vetëm 20 minuta, ndërsa nuk do të ketë as ndalesa dhe as vonesa. Megjithatë, është e pamundur të përcaktohet një afat kohor se kur hekurudha shqiptare do të nisë të ndryshojë pamje. Jo, optimist jam, po afatet janë gjatë me.